28 nëntor 2012 organizohet festë e madhe me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Festa mbahet pikrisht me 28 nëntor të mërkurën nga ora 19:30 në Metzwerkhalle Schulstrasse 24 Hettlingen afër Vindeturit. Programin do të begatojë Shoqëria Kulturore dhe Artistike Dardanie nga Vindeturi, si dhe grupi teatral Aktrimi dhe këngëtar të diasporës. Prandaj jeni të festojmë së bashku, sepse ky është shekulli i shqiptarëve dhe ne ju mirpresim me gëzim e harë.